nërruar, sot në këtë takim, pasëm i fillu me pjesën e pyetjeve që kanë mbetur nga takimi i kaluar, dhe t'japim disa nimësim, dhe më thonë që e kam përmendur disa dietar prej ujit. Andaj, tema ose fjalimi bëhu si uji. Dhe thotë, edhe kjo është ajo që ulemat vazhdimisht mundohen të sjellin mësime besimtarve për gjërave të ndryshme. Andaj njeriu çka shet për rreth vete, duhet merr mësim. Duhet merr ibret. Duhet nxjerr këshilla. Dhe këtë rast na kemi një këshill që e marrim prej ujit. Dhe e shohim se si uji arrin, edhe pse është i dobët të ndikon, kurse njerëzit me të gjitha elementet dhe komponentet që vakaron Allahu të fuqiplot, nuk arrin të marrin nivelin e, apo të arrin dhe më thonë, ndikimin që vën uji. Bëhu si uji. Zemër gjërë e lartë pams. Pse, thot, a nuk shohim se uji nuk bën dallime mes pallateve të pasanikëve dhe kasollave të varfërve. Nuk bën dallim mes kopshteve të pasanikëve dhe arrave të varfërve. Zemërgjor, këti ka bën. A ne nuk jep pasurit e të nëtë varfërit. Po as nuk jep varfërit e të nëtë pasurit. Êshtë për krejt, është zemërgjor. Jep, dhe më thonë bëllëkën e vetë, bërëqin e vetë, të gjithë një. Dhe kështu du të jetë edhe një riu. Tjetë zemërgjor për të gjithë. Pa ma parasysh. A pajtohet me ty, apo nuk pajtohet me ty. A të bën mirë, apo nuk të bën mirë. A është i mirë, apo nuk është i mirë. A është i pasur, apo nuk është i pasur. A është i varfër, apo nuk është i varfër. A është afër, apo është lartë. Po më përgjithësisht, mundohu të jesh i dobishëm dhe i mirë për të gjithë. Pa kjo është porosia e parë. Uji është për të gjithë, edhe ti duhet të jesh për të gjithë. 2. Bë i butë në sjelljen tënde me njerëzit, kontaktet tuaja me njerëz. Komunikimin tanë me njerëz, në sjellën tënde me njerëzve, bo i butë. Kështu edhe uji, uji për butësis që ka futet në enë me formë, sasi dhe njërë të ndryshme. Ku të ashtë ishë ujnë him? Qëfar formë e deshti jetë? Qëfar njërë e në kanë nuk është me rëndësi a i hynë? Edhe kur hynë uji në enë me formë, apo sasi, apo njërë të ndryshme, i ndrohet forma ujit, i ndrohet gjyra ujit, mirë po, nuk i ndrohet përbërja. Do të, hynë më një enë të rumbullakt, bëti rumbullakt. Hynë më një enë katër kënqë, bëti katër kënqë. Hynë një erë, një enë, gjysëm litre, gjysëm litre. Një enë, 5 litra, 5 litra. Hynë enë të bardë, e bardë. Hynë në enë kuqe, e kuqe. Mirë po, a i ndrohet përbërja, nuk i ndrohet. Shua dhe njëri du të jetë. Futë të gjithka, por mos u ndroh. Bet ai që je. Ku të shkutë po, re ai që je. Merë formë shuar dushme, po je, përbërja jo të mërënë që mësë në shotë. Bërënë i butë si uj, që depërton në gjë formë, në gjë sasi, në gjë gjyrë, mirë po përbërja nuk i në shotë. Edhe të se je besim tonë, si je musliman, ku të që shkon, ku të që kalon, ku të që viziton, kryesore përbërja tonë në mërënë të imanit, dinit islamit mëse ndrysho. Pra kjo është porosia e dytë, monimen porosit, monimen krahasimet. Kjo është, do thot, tentimi jonë për të marrë mësime dhe porosi dhe këshilla prej ujit. 3. Bëhu i pastër. Bëhu i pastër, ashtu sikur se është uji i pastër. I pastër në shpirt, i pastër në mendje, i pasër në zemër, i pasër në trup, i pasër në veshmbathje, i pasër vendi ku t'jeren, i pasër në gjdo aspekt. Andaj, a nuk shohim se deti është i pasër dhe pastrues. Dhe, edhe nëse hedhim dhe një gur në uj, e a i trublohet për disa qaste, mire për sërish pas disa qasteve tjera a i bët i pasër dhe i kuluar. Edhe jeta jote nëse turbullohen do një qast e po moment, më njëherë të ndo për të pasuar atër, për të dalguar atë turbullir, atë lom, e për të bëj pastër. Kjo është
kultura e muslimonit. Andaj Allahu subhanahu wa taala në surën Mutaffifin, në surën Mudaththir, çai thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Wurruz fahjur." Distancoj prej yjeve dhe pastroj besimin tan. Pastaj thot: "Wa thiraba ka fatahir." Me rrobat tuaja tuaja pastroj. Domthon, pastroj mbrenda dhe pastroj jashtë. Ka bon si uji i cili është i pastër dhe pastron të tjerët, edhe nëse në një moment caktuar bën i trubull pas disa çasteve, sërish bëhet i pastër. Atë që njëri si besimtar bëu i pastër dhe pastroj të tjerët, bëj i mirë dhe përmirësoj të tjerët, e nëse në një moment i gabon apo veshqet apo njollosesh me njollat e gjunait dhe gabimit, te pas çasteve caktuara sërish ktheu dhe pastrohu. 4. I urt. Kursia është gjë e kërkuar dhe që fatkecisht u mungon zakonisht njerëzve. Allahu Gjeleshanu ka thonë, wa man ju të lhikme të efekat u të ekhirët këthira, ati që Allahu Gjeleshanu ja ka thonë urcin, ati Allahu i ka thonë shumë të mira. Po, i urt, qëndrime tuja, në mendime tuja, në veprime tuja, në plane tuja, në thënje tuja, i urt, të vëndosh gjësen në vendin e vetë, ta thush fjalën e duhur në vendin e duhur në kohën e duhur, ta bësh veprën e duhur në kohën e duhur në vendin e duhur. Urtësi. Shikoni uji. Po shikoni çfarë urtësie pas ka uji. Kur bëhet nxeht, ai avullohet dhe niset drejt qiellit. E kur bëhet ftoht, kthehet në tokë si qi, domun kur nxehet, acarohet situata, nxehet dhe vlon situata, ai të rrecet, avullohet, shkon lartë qëtë largot pej balafëqimit. Që s'ka dobi, s'mon të reziston. E kur bëhet ftohtë largot, ajo situata eksploduese, kthehet në tokë sërish si shi dhe si bereqet. Edhe muslimoni kështu të qenë. Duhet të jetë i urt. Në momentet që s'mon të ndryshon, largohet. Kur është i nxehtë, mos vepron, mos flet, mos mërqendrim, e ctohet, e pastaj kur qëtohet për porësi shiu. 5. Bëhu durimtar. Edhe kjo është sifat cilësi veti që duhet të ketë besimtar i vazhdimisht në jetën e ti. Uji është durimtar dhe durimi që ka uji në luft me gjëra shumë të fuqishme, shumë më të fuqishme se uji, arrin fitoren uji dhe nga njën dhe gjërave të forta. A e keni pa se kur uji bjerë më një vend pik pas pike, që është uji shumë i lisht dhe i dopt, krasim me gurin ku bjerë, në përshkak durimi që ka dhe bije vite me radhë, dekada me radhë bën vrim në atë gur të fuqeshëm, në atë shkam të fuqeshëm. A nuk shojim se si varet e detit vazhdimisht, dhe për çdo dit, për çdo javë, e dekad pas dekade, shekull pas shekulli, përplasen me shkëmbind, për të lënë gjurmët e veta në shkëmbin e shurdhëm. Dhe kjo shihet. Shihet dhe ndonë durimi që ka uji e fiton ashpërcin dhe fuqin që ka shkëmbi dhe guri. Edhe besimtari me durimin e vetë arin sukses që nga vjen pa marë parasysh kush është ai që del ka shi. Nëse ka durim, edhe kjo është vërtetimi asaj që Allahu Gjellëshën thotë Kur'an, wa in të tëku, wa të sbiru, la e dhurru kum kejdu më shia. Nëse jeni takva dhe durimtar, nuk mund t'ju bëjnë kurthet e tyre as pak ju e ta. Pra përmën pasi që janë të mëdhaja, se janë të sofistikuara, se janë hileqare, se janë të rezikshme, nuk mund t'ju bëjnë dam juve kurthet e tyre. Pra durimtar. 6. I dashur. I këndshëm. Të bësh i dashur për njerëzit, të dëjnë. Jo të ikim prej teje, të bësh i mërzishëm për ta, me e gërësin dhe ashpërsin tane, me të folit e shumë tëndin, me imponimin e mendimeve dhe qëndrimeve tuja, edhe njëzit kur takohen me ty, mezi si presin të largohen prej teje. Bësh i bezdishëm dhe i mërzishëm për njëzit. Dashë si uj, a nuk shojim se, sa i këndshëm, sa e këndshme është vesa, që shfaqe çdo mëngjes dhe loz me gjethet e bimet e gjelbra dhe që atkullon mes aromës e këndshme të mëngjesit. Andaj, vesa e mëngjesit
është gjë e këndshme që krijon tek besimtari kur e shef një lloj mirëqenie shpirtërore, një lloj rehatie shpirtërore e cila domthon i krijon ambient të favorshëm të volitshëm për zhvillim, për parim dhe ecje përpara. Bogu dhe ti i këndshëm sikurse vesa. Dhe i planuashëm në rreth sikurse vesa. E mos u bë i mërzitshëm, e i rëndë. Sikurse ka ardhur në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu samhan idha ba, samhan idha ishtara. Besimtari është tolerant kur shet, tolerant kur blen. Domthonë marrëdhëniet mes njerëzve ka tolerancë të papërshkueshme. Dhe i tillë do të vazhdon të jetë besimtari në jetën e vet. Pra edhe këtë mësim e marrim nga uji 7 apo 8 dhe fundit. Modest. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu më tha an tawadhu bihi modest. Dhe ka në hadith për Amerit sallallahu alaihi wasallam, thot men tawadha lillah rafa'ahu Allah. Kush tregohet modest për hir të Allahu xhalla shanu, Allahu ka për ta ngrit subhanahu wa taala. Mos ta ngrisim kokën lart në qiell. E tregohemi krye lart dhe mendje mdhej. Por të jemi modest, të matur. A nuk shohim se uji zbret nga lartësirat e qiellit, mbi rreth kurse shihet thellë në tokë nga modestia që ka. Uj që vjen nga qilli, shihet dhe futet në thellësirat e tokës. Për të treguar modestinë e vet, uji, pa të cilë nuk mund të jetohet, nuk të regon mendjemallsinë e vet, për posë se, ku njerëzit i te kalojnë kufit, u vjen si vërshim dhe denim, dhe Allahu të kuqip lu. Për edhe besimtarë duhet jetë modest, dhe të mundohet maksimalisht që pa marë për asyjë qëfar të mire ka sjellu njerëzimit, qëfar të mire ka sjellë familjes, qëfar të mire ka sjellë popullit, mos tregohet mendje madhë për këtë gjë, por tregohet modest. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e shiroi Mekën, thënë për shkrimin e tij, se ishte maksimalisht modest, dhe dinte se kjo është dhuratë të Allahu subhanahu wa taala, e aspak fitore personale e tij. Ta këte në 7 mësimet që i nxjerim në krahasimin ton që mund të bëjmë me ujë. E lusim Allahum subhanahu wa taala që në bën të këtil sikur se i ka këto cilësi uji i kemi edhe në njëllën ton e të bëjmë dobi njerëzimit ashtu sikur se kanë dobi njerëzit nga uji. Na me kaq e përfundojmë këshillën hyrëse, që t'i japim tani fjallën vëzërëve udhëheqësve të kësaj dhome, e të parashtrojnë pyetjet që janë grumbulluar nga javët e kaluara dhe brenda disa jave, e lutim Allahun xhalla shanu të na jap sukses në dhënien e përgjigjeve të sakta, të na ndihmon në gjetjen e fjallëve më të qelluara për të arritur deri te ndikimi i duhur dhe i kërkuar në zemrat e besimtarëve. Po, urdoni.